Mirë të shkojmë në këtë moment në fakt drejt për drejt me kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erjon Velia, i cili është në një vizitë të tij në një bletë rritës në Shëngjer. Shkojmë drejt për drejt atje. O, sa bukur. Po e paske ndërtu dhe ti mbretrin të atë. Mbretreshën e ke. Mbretreshën pa mbretreshën në kronë. Po, ti e mreti. Kja dhe i ushtri që punon për ty. Më regull ja? Shumë e bukur. Qdo kosere ka nga një mbretreshën? Po, qdo kosere. Qdo kosere ka një mbretreshën. Jam i sigur që dhe këto mbretreshën me 10 lirat ndershme e bojnë. E zjedhin vetë. E zjedhin top që bëjnë, ato? Po, me votim të fqetë. Pra për dhe ato me votim. Shumë bukur. Sa mjalt prodhojnë në sezon? Po, për koshere, pike 2-13 litra, ose dhe 15, edhe i zetë. Bëjnë 12 litra për... Po, mesatare 13 litra. E shetë një pjesë madhe? Shumicin e shetë. Je lidh me një mini market, je lidh me një market, me një dyqan? Edhe me marketit, po më shumë me shoqëri edhe... Që e qonë kështu direkt? Edhe e mbalazhe me dhe. Qa muaj? Muaj në fund korrikut gusht. Ta tere merë të kene. Fund korrikut gusht i e personi me kërkum, se gjithë fisi i bi telefonit. E thot sa e, a doli mjaltit. Bra. Erdhe dytë mund morim pak për vetë. Kjo është mjalt shumë i mirë, pas i ka lule, ka... Si përvoni e qikë se... Të shi sa e hape në të shishën? Unë do të aprovoj e baka ma gjëruar, po... Po e shofë kështu nga cilësia duke... Mjaltë është i zotit, kështu që... Brillant. Êshtë besë edhe se... A gjëron. Sa e ka gojën mjaltë? Po dhe mjaltën e kam... Këto mërë që i fjallë të mjërë. Ka kështë e marrë kaqë? Ka të tekë që i këmasë? Në pëthën, nga një koshere që la baba atërë, e ke bo... Ti pas ke bo mbretrin të rëmë, mbretresha pas ke sa dush... Këmë në disa mi familje tjetër, i kom lanë disa këshu, kjo është shumë vend balorë. Se kam gju që ka këshu që i shëtisin koshere, ti qojnë për... Shëtit ata si regull, po. Donë shumë, ka shumë shëtëzime, nuk është kolaj. Po ne i kemi tjeshu, nuk është. Po dhe me lokale do të kene kësikonë Ishim drejt për drejt me kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erjon Velia, i cili ditën e sotme ka zgjedhur të vizitoj një bletë rritës në Shëngjer. Gjeri, këthemi sërish atja. Për izolimin. Mashallah, mashallah. O, sa bukur. Po e paske ndërtu dhe ti mbretrin të atë. Mbretreshën e ke. Mbretreshën pa mbretreshën në kronë. Po, ti e mreti. Kja dhe i ushtri që punon për ty. Më regull ja? Shumë e bukur. Qdo kosere ka nga një mbretreshën? Qdo kosere ka një mbretreshën?